Përshëndetje nga ne, përshëndetje, mirë me gjesi, zemër të bukura, këtu nga balkoni, duke pirë kafen, më shoqëron Adriana. Do të mbaroj kafen, ndërkoj që po në shoqëron të qeni komshiut, por shuqyu që e mori e futi brënda, e kemi gjithmonat të qeni. Nga më gjesi deri ndarë. Do mbaroj kafen, pra dhe do të filloj që të bëj pak punët e shpis, tu kam shumë për të kërë pastrime, sepse kam shpinë e pastër. Por sot më duhet të dalë së zbën. Kam për të bler ushqim për papagajt e mi. Kam për të bler boj për flokët. L'Oreal, ato që përdor gjithmonë. Unë nuk përdor boj profesionale. Boj pazaret, fruta perime, zarzavate, ato pak që dua, sepse kam të tjera aty dhe nuk është se do marr shumë ndonjë frut, po më duhet të shkoj edhe në supermarket. Dhe të dalë dhe një xhiro, ndoshta kafën e ditë mund të pi edhe jashtë. Do të merrem edhe pak me lulet, shikoj kam një dy lule që dua t'i ndroj vazo. Dhe po të shikoni, unë sot në mëgjes, pra më shbër floku si koshere bletësh. Pra si që lava sytë, i krepa dhe është i fryrë, në fakt, sepse ka qërel i fryet. Dhe doja që për shëndetin të bëja këtu në balkon, dhe doja që të ndroja dhe këto vazot të mrapa, i bëj me nga ato që jam me njura. Qikoj qërë do të bëj, sepse nuk e do të bëj të gjitha sot. Pra do të kalëm një fundja bashkë dhe të shikojmë nëse do të shkojmë në plazh ose jo, qëfar plani keni. Ose në pishina, nuk e di. Por fundjava e di që do të na gjithë diku në ujë. Thank you.
Kjo kutia është me qershia, këto janë qershia tona që kemi në Shqipëri, në Elbasan, pra dhe na erdhën, pra akunati kishte mbledhur, dhe na i solli qershia bio. Ja dhe pazare, që barova, qep të njoma, domate, sardele, kastravec, pra ato gjëra që më duheshin, sepse shkoj dhe në supermarket shpesh, qep, mora dhe mashurka, gjithashtu i mora një gjysëm shalqini, paskaran, mora një lule në fakt si kjo dhe paskaran gjithja brënda, dhe mora këtë gjysëmën e shalqinit për Adrianë, në shtim bledhur me letër, gjithashtu dhe salata e shile që është gjithmonë prezente, pra këto që më duheshin paka shumë, mora. Dhe më duhet që peshkun ta pastroj, më pas ta vendos në frigorifer. Se di çfarë do të gatuaj sot, akoma s'kam ide. Po pastrojnë vendin. Tu jam tek ushqimet e papagajve. Mora këtë. Këto janë me banane, janë vitamina shumë të mira dhe do të marrim dhe një qese tjetër, një ushqim i përditshëm që han ata. Faktikisht duan dhe ata, do marr këtë. Kjo është ajo që përdor gjithmonë. Nuk e kuptoj kush do të mbante mi në shtëpi. O zoti ma thoni, kam të merë. Ose si quen ndryshe këta, nuk quen janë këto mitë. Nuk më gjenë dërmën tani. Shiko si që ndërën pa një vizur. Dola një gjiro nga dyqani i bijuterive. Këto janë ja çalë quhet, nuk më nxjehen. Jam tek lulet. Këtu ka një dyqan shumë të bukur dhe mora domatinja, fara e pomodorini, domate bej. Boj flokësh për vetën time. Në supermarket të bën një mini haul. Nga të marrë dhe këto domatet në vaj ullirin të thata. Yeah.
marr domatinja. Mi aq, o. Ja dhe market haul, ose do të quaj dhe mini haul. Mini haul. Atëherë 39,71 €, pra rreth tek 40 €. Kështu që plus makulloret ca i morëm me shkop, këto kishin 12 copë brenda, këto me kaush kishin 6 copë, me kakao dhe vanilje. Kresant mora vetëm 6 copë, mill, lëng frutash, mix për Adrianën, parizaki, salam. Tiri feta, kastraveca turshim, duke i qënë që kemi sezon e plajit dhe na duhet që të bëj sanduice gjëra, kërpudrat, salc, kos, për krepat, çokë krem për krepat, e kotolete pule, ekstra ekstra lartë që janë me ulje, dy qumsha, na kishe marrë malli për misër, na doli, dhe ishin 3 €, pra këto 3 misrat. Këtu kemi këtë këforin, jo knorin sa harrova, knor që është me perime zarzavate, televizorin krah tjetër që është ngritur, na shoqëron në sfond, pra që unë i vendos tek makaronat ose pilaf. Dhe domatet pra, thata me vaj ulliri, këto ishin paka shumë këto që mora sot, si për fundjavë, se me gjithë se shkoj deri 2, për shumull 2 deri 3 herë në javë në supermarket dhe në pazare. Dhe do të zi misra të zier, më ka marrë malli në fakt. Bëra edhe një turli me djathë të bardhë, spec, pra kalli speci, patalxhan, kungull, hudhër dhe qep, dhe domate. Do t'lu një fetë bukë edhe shoqërohet, pra me këtë shumë e mirë. Kafen këtu tek lagja, afër, e kemi këtë kishën këtu. E pi me qumë është, a pas kam bushur plot. Tërë do të marë këtë peshirin me kapuqë të Adrianës, që ti kemë në plajë. Do të marë dhe këtë peshirin e verdhë, mëse vura mirë më duket.
Dhe gjithashtu këtë body swimming që është e kam unë për vete, pra këtë do të vesh unë sot. Do të marr këto dy long frutash për Adrianën. Gjithashtu i mora edhe një palmbathje që të ndrohet kur të vi, dhe fustanin që do ta veshi. Dhe do të marr Soleil, që është kremi i plazhit, pra shumë i mirë me SPF. Gjithashtu dhe do të marr edhe këta, pra nga Frizidermi që e pata bler sunscreen. Këto mund të lyesh 3 herë, 4 herë në ditë, nuk është problem. Dhe mban fytyrën shumë të mirë. Ja, unë do ta provoj dhe do ta shikoni. Kjo ishte dhe video për ditën e sot me... Mos haroni, subscribe, like, share, comment, çfarë të doje bardhazemër, ju uroj të gjithë pushime të mbarë, qoftë një verë mbarë, bukur, plot harmoni, dhe do të shihemi në next video. Bye!